që gjithçka mund të marrë mbrapsht dhe mund ketë përleshje. Nuk do lojë zgjidhje mallakaste. Pse? Sepse do zbatoj ligjin, do zbatoj dekretin e presidentit. Këto deklarata në emisionin 360 gradë në Radio Televizionin Ora do t'i përballin me drejtsinë kryebashkiakët demokrat të Lezhës dhe Mallakastrës. Policia njoftoi se Fran Frokaj dhe Agron Kaplanaj janë proceduar penalisht në gjendje të lirë për pengimin e subjekteve zgjedhore dhe thirrje për veprime të dhunshme. Procedimet janë ndërmarrë nga policitë dhe prokuroritë e Lezhës dhe Fierit pas qëndrimeve të kryebashkiakëve demokrat në studio në Radio Televizionit Ora. Mund të jemi në prag të diktaturës. Tavla vrasje, kalu civile, letke. Ndërsa kjo deklaratë ka vënë përballë tre akuzave ish deputetin demokrat në Elbasan Aurel Bylykbashi. Ai akuzohet nga policia për tre vepra penale: thirrje publike për veprime të dhunshme, pengimi me dhunë i veprimtarisë së partive politike dhe pengimi i subjekteve zgjedhore. Ndërkohë, tre persona janë arrestuar për krime kundër procesit zgjedhor në Tiranë dhe tre të tjerë janë shpallur në kërkim. Të gjashtë bashkë dhe me persona të tjerë, ata akuzohen për sulmin ndaj KZAZ-s së Kamzës në përpjekje për të ndaluar përgatitjet për procesin zgjedhor, sipas qëndrimit të opozitës për të zbatuar dekretin e presidentit Ilir Meta. Ndërsa në mirëditë për krime zgjedhore janë proceduar dy drejtues të Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Por nga ana tjetër, ndërsa bashkitë e drejtuara nga opozita përmes kërkesave zyrtare dhe thirrjeve publike kërkojnë anulimin e procesit zgjedhor, KQZ dhe KZAZ vijojnë përgatitjet. Në disa bashki të vendit nga Veriu në Jug u shpërndan pa incidente materiale zgjedhore. Bashkitë e opozitës ndërkohë kanë paralajmëruar se hapi i radhës do të jenë protestat për të kundërshtuar procesin zgjedhor.